Altine, ti s'mi dha emrat dhe doshti që unë dalë qaj njëri, që se s'është kjo e vërteta, me vrav zoti. Por kur e kam nis historinë me Elin, ka qenë sepse Eli çdo ditë kape me ty. Edhe unë isha të ngacmu Elin, sepse Eli vdes mas te dhe është servil jo ta di të shqiptarët. Ta e di unë, si jam budalla, e di dhe këto që janë të mequr. Hiku ke pjesë, edhe unë kam dalja kam ngacmu. Nuk ka se unë kam shajt me familje, ku unë kam ngacmu për ty, që i fusja benzin makinës, e thoja shko t'ja mushë seni këtë ja thyj aton. Ti s'm ka thënë asnjë gjë. As atëherë vdek nana, mbraft Kurani, mbraft Zoti, mbraft Allahu. S'ka lidhje me ty fare kjo gjë. Por unë e kam bo vetë se e ngacmoja Elin, po jo se unë e shaja me familje. Dakor, pastaj kur e kam ngacmu Elin une, Eli ka dalë më ka thënë, Shkodran, shokët e mi, ta kanë morë gruën, ta kanë bë, ta kanë kthy. Edhe unë i thash tani, o do m'japish emrat ti mu, se kush ti ka thënë këtë gjë, sepse unë dyshoja të një person që e njeh dhe ti, e njeh ka hëngër kapi dhe Eli me ta, por dhe unë kam pas ma be që unë i kam fund kontakt me Elin, edhe unë dyshoja ka i person. Edhe thash më jap Eli emrat dhe unë dilja të çaj atë person, sepse ai person pa thënë ja dy herë mu, pa thënë. Me ma bo ti klajt mu, këtë që ja bo tjerëve, tha unë çdo pasuri, tha unë e shkri. Kur ma tha Eli këto gjana dhe unë qa bona, thash, mos i pas ka thonë ki edhe presionin ma ka bo ki për para mu, edhe unë doja që dale emri, edhe ta shohim pastaj unë, a shaj apo s'shaj? Kush do që tjetë, Eli qa boni, i folti kunjat, që dal shaj unë njerëz nga Shkodra, a kupton? Edhe unë të him probleme me njerëz nga Shkodra dhe Eli shpëtoje. Iku kjo. Mrapa futi Alex Vishën. Në pasha fol në herë me Alex Vishën une. Në pas thënë Alex Visha mu. Për herë parupin, një fjalë, o zot, e pas dhënë një lek mu për herë parupin, o zot, i hapsha për mordjen time edhe më bofshin kancer në trup, nëse Alex Visha mu më ka thënë gjë, mu atëherë që ato lek që janë fut ka i brendi që mi fali, pa të ram qap James Bondit. I thash James Bondit është ma kariko, thash, shka thash se gjithë shqiptarët për lujta për ta provojnë njerë fatin. Dakor? Edhe ato ja kërkova James Bondit, që se unë kam shok, edhe e di që me shajt, me pshty, me i bo këta të këqija që s'meret me mu, e di që është vetë James Bondi, edhe ti se ke bo, ta them si burrë se, po ta kishe bo të të shaja prap, edhe më thanë, më kërcënu ti e di që unë të shaj, vritëm, edhe pse ke miliona lek, këto se ke bo, kurse, El Parupe ka bo, ka ra vetë në qafë dhe ka bo, lidhi historinë e asaj e lidhi me Alex Vishën, a kupton, dhe tani po munohet pajtë me Alex Vishën dhe do të maloj fajin mu. Mirë që ashtajt Alex Vishën, se kishte i natë. Po vllajin Alex Vishën çka i bani për shembull? Puna ati se s'du të him të gjana unë se s'më takon mu. Po thjesht, Klajt, dëgjoj këtu Klajt. Këtu krejt ka nis problemi të GoFundMe funit që e kanë ba, por nëse më lejon, mu më ka ardhë një mesazh, do të nëshoj një voice, le të ndëgjoj njerëzit, e le të kapet ky me ata që e ka organizu GoFundMe, jo me neve. Bravo. Do të them po do. Sa për fjalë të Geraldës kishte thënë absolutisht jo, këto janë lekë të një të sëmuri, unë nuk mbaj përgjegjësi. Edhe Lorna, edhe Eli, kishin qeshur i kishte thënë mirë më mirë se ne një mendim dam, një shatë. Se po, edhe kishte qeshur. Kurse shoqja ime, sa për fjalë të Geraldës kishte thënë absolutisht jo, këto janë lekë të një të sëmuri, unë nuk mbaj përgjegjësi. Edhe Lorna, edhe Eli, kishin qeshur i kishte thënë mirë më mirë se ne një mendim dam, një shatë. Se po, edhe kishte qeshur. Kurse shoqja ime, sa për fjalë të Geraldës kishte thënë absolutisht jo, këto janë lekë të një të sëmuri. Se s'lidhet ky personi me ata persona që kanë dashur mi ndalë Alex bashku. Ish pak. Bravo, dhe mund kanë ardhur këto regjistrimi kanë dhunë, mi kanë pru djesë, edhe se unë punë s'jam marrë me këto. Ish pak, ish pak. Atëherë, problemi ka nisë tu, gjë pak mu. Kur El Parupi, kur akuzove ti që ja fute mrena, të tham trosh, El Parupi mori telefon se ja futi Seni. Dakor, unë të kam dalë, kam bo video dhe të kam shajt ty. Që të fol tregojmë, kjo ka qenë e vërteta. Dakor, si që bëra simi atje, thotë kjo është e vërteta. Atëherë, u akuzove ti që e fut Aleksin mrena. E hapi këtë El Farupi. Se do të kur dal Aleksi jashtë, bashkëpunoshi bashkë fjala. Mendoj se do merrshin lekë të GoFundit i ndante Aleksi me këtë. Na kurse GoFundi nuk e dim se çfarë bën, se që është e vërteta, nuk e dim. Po unë di një gjë që është e vërtet. Që lekë të GoFundit, o shok, kanë dash mi mor El Parupi. Mu dash të vrasin spata nesër, dash të mpresin hanxhar, e vërteta qëndron se Tu bëhet fjalë për lekë të GoFundit ka dash mi mor El Parupi. Nuk i mori dot, unë nuk e di kush i ka vjedh, për të vjedh. Por lekë të GoFundit ka dash mi mor El Parupi, ka dash mi ja kalua se vajzë, ajo vajza në llogari. Ajo s'ka pranu, s'ka pranu. Dhe pastaj, qa bo, kur janë tërhek lekët, si janë tërhek lekët, ajo shuma për 70.000 euro. Unë e di këtë skenën për vetës time, sepse unë e di me ka kam folë unë. Glajt, vish pak, vish pak Glajt. Ten, tensoj mesazhin se ma qunë komplet. Po, edhe nga Geralda unë jam larguar direkt, sepse ditën që ajo ka ikur vendosi të më tregonte që të gjitha në lidhje me muhabetet me lekët që do ndahesh. Kishte fol në makinë bashkë me El Parubin edhe Lornën. Uh, unë kam qenë në spital, nuk më lejonte spitali të dilja, ata më prisnin poshtë në makinë dhe kanë qenë të tre në makinë dhe kanë thënë, uh, çfarë do bëhet me lekët, sepse ajo do shkoj te memoria në hospital dhe e ka inshurancën, si do lekët ajo? Edhe Lorna i kishte thënë se ja do t'i ndajmë bashkë, le të marrë ajo një 100 dhe të tjerat na japin ne se s'ka ç'i do. Kurse shoqja ime, sa për fjalë të Geraldës, kishte thënë absolutisht jo, këto janë lekë të një të sëmuri, unë nuk mbaj përgjegjësi. Edhe Lorna, edhe Eli, kishin qesh e kishin thënë mirë më mirë se ne një mendim na Elin, Parubi, do tregoj që ka bërë inshurancën, dhe Lorna ishte hedhur i kishte thënë që absolutisht jo, inshurancën nuk e mund ta përmendësh, sepse ti e di shumë mirë që çfarë mënyre e kemi bërë atë inshurancën dhe nëse ti tregon diçka për inshurancën, atëherë ne kemi shumë probleme. Edhe ai kishte thënë ok, në rregull, për inshurancën s'po e përmend fare. Po, edhe nga Geralda unë jam larguar direkt, sepse ditën që ajo ka ikur vendosi të më tregonte që Po nxjerri mesazhe tjera se ka llam. Po i kam unë këtë se si nxjerrtimi kanë pru mu mramë o bish. Dakord, se ka nis këtë histori, unë jam të ta thanë, kjo ka qanë këtë historia o shok. Por me marrë lekët e GoFundit El Parupi. Nuk më intereson se unë si do të majtë krahun as ty, se kur të vi puna, kur të haj spatat une, nuk e mbron as ti, as Alex Visha, as asnjë njeri, a kupton? Vetëm Zoti mbron mu. Dakord? Por unë e di çdo gjë. Historia mes meje, du me të vetëm këtë hallka me sqaru une. Se po më shmenin këto në për TikTok që po më shkruajnë, ka pagujt Semi, ka pagujt Aleksi. Që se unë kam marrë një lek, për ju, për qa njëri që Që ka pas me të pagujt Semi kur ti një ditë para si me dal me shajt El Parubin i ke pas videot e mia në TikTok. Më ke shajt edhe. Bravo. Kjo është, unë një kohë, një kohë i kisha dhe fotot e tua, videot e tua në TikTok, edhe po ngacmoja Eli dhe ti s'kisha fshi, thjesht po e ngacmoja për gjëra, për gjërat që po shikoshin çfarë bën. Sepse do të them një gjë unë se në Dubai, që ta di dhe ti dhe publiku. A ju unë e di gjithë planin. A, a ju qin, a ju qin Semi e ropt edhe fisin juve që po thuni e ka pagujt Semi, apo s'ja u qi? A doni m'ja u qi pak? Tregoni a doni m'ja u qi pak ropt? Deli me faktin që shkër dhe i ropt që unë e kum pagu dikon. Një njeri gjallë që ja kum dhonë një euro për me shajt ose me i raft dikujna. Si ju qiva ropt, ju qiva. Po t'ju kapi një ka një. O zhillaqa. Unë nuk harroj, do ju kapi një ka një. Do ju degjeneroj. Në karroca do ju fus. Pjedhropsha. Ok, o. Dje, jam të thanë ke, e, ke Fajri nuk e pëlqetën me ato në bisede që kishte bë me Fajri, sepse kishte thënë Fajrit ka sha fëmin ty dhe kishin bë meme. I kum për, i kum përmend fëmin, po kanë shajt krejt thash fëmin, jo ti. Po jo unë, unë jo, unë s'kam shajt në fëmin, ke ngjyrë në herë ti? Unë i kum thënë Fajrit, i kum shti krejt e live, i kum thënë mos shani fëmin, mos shani gra, mos shani rob. Jo ty. Oke, po Fajri ka thënë të ka shajt fëmin ty, është që të kam bo meme, krejt i ka shajt fëmin 12 vjeç që të ka thënë, or ti. E ta ka shu meme në Fajri thanë privat. Unë më mjofin gjithë shqiptarë që nuk shaj asnjë me vdek unë edhe me fëmin. Fajri s'ka thënë për ty ashtu. Ka thënë ty po të shajnë fëmin, po të shajnë nanën, s'di e ki gjallë. Jo, ja ka thënë Klajti ta kam shu videon privat, thoshte. Jo, bre. E kam bo meme nuk që kum pash meme në rdi. Videon, videon që ma ka qu, ai ma ka qu, kur të kanë rraf ty, ka thonë që e bona dhe për ty, edhe ka lyp lek aty. Kaq. Okej, më shor. Ose në pash kokën e familjes, a ke pakujt në lek për mu të rëkot vërtetin, në bishë që i paropi se i ka Jo, paku jo, lekët, jo për ty, po Për për me një më gjytë gjallë, mu. kur. Le del për një mu person nja le për mu thët, lekë të tjerët. kur, kur. Le del një person le thët mi ka dhonë semi 10 euro mi ra flakaresh dikujna. Një le del. Vish një le del thët po, semi mi ka dhonë 10 euro mi ra flakaresh dikuj. Kur për jetë. Unë kom dhënë, Okej. kom dhënë lek me ndihmu njerëz, kom dhënë lek me rraf njerëz, sidomos shqiptar. A të kom Po thënë e problemi, në po më lekë problemi ose ti, është, a të kom thënë, problemi a të është, kom kërku lek, problemi është, a, problemi është që a, njerëzit, njerëzit kanë hallet vetat edhe dojnë mu pasuru nëpërmes gofondit, nëpërmes intrigave. Jo se njerëzit jau qesin. Edhe çka ka ndodhur tash e fundit, informatën që e kom marr, ajo goca, ajo goca e shkretës muta, i ka blloku lekët e gofondit, jo që ja ka blloku dikush, i ka blloku, i ka zhblloku, edhe lek nuk do t'i prek sepse ka gjetë donator që do t'ja pagun shërimin, edhe krejt lekt që janë kanë mbet në gofond, do t'ja u kthen njerëzve. Edhe ajo do del e pastër, po këta që kanë dash mi vjedh lekt, le të arsyetohen. Se u fut Semi në këtë gofond pa pas nevojë Semi hiq. Okej, më vlla, unë do më sqaroj vetëm shta se po më shmeni njerëzit, po më shkruaj këtë privat të bish, po më shkruajnë se nga largu dhe shokët, sepse po thënë, S'ka të shkruajnë privat njerëzit Po shkruajnë. e lekët privat, ora shokët e mi janë largu për arsye se thënë Semi Dubai, thënë ka dhënë lek tim është atë paropi dhe Alex Visha edhe shokët që kam, Po, dy tre miq që i kam këtu në Londër, Laj, a si e kupton ki- me largu. Laj, ti e ki. Shje ku ka folë Alex Visha me mua e. Niko, Unë po ta them publikisht dhe në privat këtë mos e shaj, mos e shaj me, me grab këtë dhe me fëmijë, me tezë, me halla, mos shaj këtë dhe në privat. Më ke marrë mas ngjarjes dhe ti e habit kur e kam shajt El Parupi, se ti e di që unë me Elin isha drejt dje. Dakor? Dëgjoj Nena, e, ti e ki vetëm një shok, merr ata në telefon edhe ai të tregon, dëgjoj ata çka të thotë, jo këta çka të shkruajnë privat. Se këta që shkruajnë privat, këta shkruajnë vish me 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 të shtin intriga, u kupton. E ki një shok Okej, tani, mor shok, po tani do të çik barrën unë për këtë se dhe ka paguajt Alex Visha e. po çfarë Alex Visha, valla, ku ka Alex Visha me pagu para për kësi gjana, po pas zotin. Ora S'ke- mu një herë, s'ka kush jam ma bytha me pagujt mu se unë mërzitem nesër dhe të rgëtëm. Jo me pagu, me pagu se më pagu do të kush mu se s'ka lek pizë motër me pagujt, po me më thanë, me më një mu e me ma kërku nesër një nderë se s'ka motër shqim O, që o, që që. Klajt, o, Klajt Kurti, unë e di që nesër do të delsh, do të më shash mua pet, s'është problem ajo punë, unë, unë ta kom bo halal atë punë, do të më shash, do të më gjithë shfit, video, asi, në rregull jemi unë e ti, por, por, këta që e, e shesin vetin si trima, trimëria tregohet me gjëra tjera, jo me intriga. Trimëria, Trimëria tregohet me ato që kanë që kanë bole mbi bole, jo me mu që kom harru bolet e mia ke, ke moza në Itali, me pak fjalë. Që se kanë bole këto, që t'i tërgojnë atje në ku kanë bole mbi bole. Unë i kam lënë dhe bolet e mia në Itali, a e kupton. E kështu që këto që janë trima. Po jam të të dhe njëherë, jam të bajt një, jam të bajt një gjanë kurris ku thot Alex Visha, Alex Visha. Dhe tani, po përdor Eli për ta mbyll muhabetin me Alexin si e shajti e preu mbes nga familja, dakor për ta mbyll muhabetin me El Parupin dhe po më përdor mu që Fela Klajt Kurti e ka bë këtë gjë. Kjo atë më hik truni mu dhe isha gati, a kupton po falenderoj Zotin që erdhi ti si isha gati të shaj Me të fajshëm, me të pafajshëm e thanë që mos më pagu kusht, me të kërkun ty, me më shu lek, me hangër buk, me shqiru mune, e ku të gjë që du me bë une, a puna ime se qa bëj unë se kujt i kërkaj, edhe kush e mi mon mu. Por, se po mbyllë parupi për hallet e veta, e për përfitimet e veta, me përdor mu, me më fut tani më sherr, me dal me shajt Alex Vishën une, e me shajt tjetrin, sepse më ka detyru me shajt gjithë TikTokun mu kjo bish. Dakor, më ka detyru njerëzit me shajt gjithë TikTokun, që më ju thanë, po tani që i shajta gjithë, kush më ka pagu? Kanë pagu kinezët, si kanë hap TikTokun? Se kështu i bje. Kjo u shajta për sa u shajt Alex Visha, e tani të ta bëj barrën unë, shok, se unë jam i pa mbrojt. Gajt, gajt, vish pak, e ki kesh kuptu ti ato që kom fol me, me Fajrin, dëgjo që kem fol me Fajrin, edhe që kom thonë unë për fëmijët. Për minutë dhe dy. Po ti se ma mojë atë të mirë që ti bë për shqiptar, e Shqipërisë e Kosovës, e Maqedonisë, të keni mu njerëz, maja kupton mos dil. Mos i dën njerëzve nga zemra, se ti dën shqiptarëve nga zemra. Dëgjo këtu. Mu ka shaj fëmija edhe mu ka shaj plakun varr, edhe unë jam tërhek edhe s'ju marr, s'ju ndal ku bujna me kundërshtu që kanë thonë. Unë jam tërhek me të mijat edhe veprimet e mia do i bëj vet. Kurse nëse del dikush, del për shembull e X-i edhe të shon ty për ditë një javë ditë rresht, çka ka të bëj Fajri ose Aleksi ose Sami këta që të shon ty X-i. Këtë se kuptoj unë. Çka ka të bëj vëlla? Apo tu ka fut në kryqe ose tu e shti Sami. Derisa Samin, videot e Samit ja ka majt deri një ditë para se me fillu me shajtat. Kush e sinonën edhe ti. Ha? Lajdi. Klajdi, videot e mia deri një ditë para se me shajt. Po vëlla, tash se kuptoj gjë, krejt kjo sot ju s'di për çaj me Klajdin o vëlla. Po ishte si do kaj, ku sot si, ju si fshan motrën. Po gabimin tem, unë s'kam shajt mo vëlla. Po, një gosa. Unë s'kam shajt mo. Unë o kam shok el parupi nënë motër, rëp të motrat. Mo tan ditën nënë motër me këtë të mirët, me ty me të shajt, se ti e di se unë au se nuk Okej. hedhi poshtë o bish. Unë të pres Dëgjoj. pesë. Unë Dëgjoj, që kam, faj. unë e Faj, di se dëgjoj. ti sigur i kam lek, xhep, lek, lek, lek haromi i kam xhep. Çto? Dëgjoj, Dëgjoj Sami, ti dëgjoj, po, Sami, ma mor një sot sekundë, i jetë faj. shkofsha në burg. Po unë, o vlla, ma mirë dale vjedhi, dale rrej njerëz tani, e në peska nuk pres. Rrëp të motët mon Alex, ai e e parupin mon me tonë për me të pime me të shajtan ditë, po nuk të bëja gjë. Pse? Se respektu i herë kam dhënë pesë nuk shaj kurrë. Dëgjoj ta Sami, unë kom fut shumë njerëz, kom fut shumë njerëz të live-i, si që kom fut Sfuni edhe Klajdin, edhe i kom thonë, mos shani në familje e fëmi, edhe mos shani në emën timin. Mos shani. A kupton Që ti ata doni me shajnë emën timin? Po pa ato lloj intrigësh, lloj dallaverash, që nëse do me të fut tjetër edhe në këtë rast ky vlla, qështu janë, do se ke lek ti, i bëjnë lojnë atë. Me plano shoku, ty do në mos një fije flok. Ku nuk Unë i plak, kena unë ma i kom hëngër fut kot. krejt në për live, ju kom thonë mos shani me fëmijë dhe mos shani në emën timin. Okej, më shoku, dosha një dhe Alex Visha dhe kisha pas qef, kishte pasar Alex Visha që të bëj një bejo shoku, që s'ka lidhje dhe mos më vetëm të heki këtë barë. Që, o shoku, do duke bëj gjëna në kurriz, o shok që më ka fut Alex Visha, me bë mu ushtar, mu ushtar s'më kanë bë dot në burg, jo të bëj njerëz TikTok kur ti. A janë rregull me mua, Klajd? Okej, më vlla, po pash i me me tjetër, o shoku, thoshte fajri që të ka shajt, të ka shajt gruan, të ka shajt fëmijë, ta kam çu vitën privat. Unë këta kum, E se kam kom, pas e tim kom, rano e se kom. kam gjumë mirë, po aty E kom edhe te e kom edhe atë video, prit pak, prit. Po, po kur shajtën ti na herë ti me fëmijë. Dëgjoj, dëgjoj, jo. Edhe se kam pas pen me hy me ty, po më gjoj sekond. E ke gabim ma pa shallone ma se deri gjitha ka shajt çikën, edhe gruan çaj krajt që rëp çimi, e ta kam çu video. Ja. A gjon. Të të ta rrejt dhe në emër tan. Ata kam çu videon. Hajde gjuhë. Do ta Ti ke thënë fix. Jo, jo, le, le, dëgjoj, dëgjoj. Si mundet me konë Semi që e ka shki ata me shajtën parupin? Këtë si më ka e kuptoj. Po ka dole nga hiqi o vlla të shajt parupin. Nuk e O di. shë gjithë Shqipërinë, se ma e 5 minuta tuni, qa gjithë Shqipërinë e vdes. Ka ma e tuni, më mra, më mra kur shef gjithë Shqipërinë e shaju nërti, më mra në qa për ti. Po që mos pushojt me robe me njerëz. Ose mos e kalu ma vitin, a e gjove që ata, mos e s'du men Giovanni, se që pjesë kam Jo, gjune. dëgjoj, dëgjoj çka kom thënë unë, dëgjoj. Ata kam çu videon. Dëgjoj vish pak. Shife tash. Po. Deri sa ai, deri sa ai mu, Dëgjoj këtu. jemi ka majt vitit, si mundet me konë Semi që e ka shki ata me Vish shajtën pak, dëgjoj. Këtë si më ka e kuptoj. Po ka dole nga hiqi o vlla të shajt parupin. Nuk e di unë le të pyet ai. Po mirë, pse se ke dhënë klet kur të ti? Ai kanë bërë, ai me kanë bërë. familjar. Jo, jo. Avash, avash. Ora, mora Dëgjoj, vetë se dëgjoj, di se të më thënë kjo sen, hiqe këtë Dëgjoj, pjesë, dëgjoj. unë të thënë për pjesën. Dëgjoj këtu. Po, Ajo ka nxjerr, ajo ka nxjerr, ajo ka nxjerr në faqe private me Stina dhe El Barupit. Aty ka fillu problemi, jo që Semi e ka shti, se Semi s'ka nevojë me shti kërkonin hiç. mirë, më gjoj sekond o sa. Një shki ka mi bo Atina i bjen Samarit, ka u ka edhe me Aleksin edhe me mu kot. Më gjoj sekond o sa. E kanë qenë në atë karë. Un un jam më i vogël, unë jam fëmia jot me mosh. Gjoj sekond. Si të qoftë, Prit, kanë qenë betojo sot njani, prit pak, betojo sot njani sot që s'ka fut Aleksi, atëherë gjoni pak mu çuna. Beton Zot, beton Para Kur'an, Aleksit. Bibël. i prej i prej gishtat e durës unë që të ka fut Aleksit. Në që se u Alex Visha më ka thënë një herë, një gja mu, di shaj kët, di shaj Alex Visha një sa për din është i vetmi në TikTok, është i vetmi në TikTok, dakord një herë që Alex Visha kurri njëri, Nuk mëson me e shajt dhe kurr nuk ka qef me shajt se ai ka programe tjera, ai do me qit lek, do me bo jet, dakord, nuk asht Aleksi me qit kore buke me të shajtme, Aleks Visha ka mënyrat e veta me qit lekët, për këta ju bëj be n'Kuran, n'Bibël, n'Kanun, ça të don ju, që se Aleks Visha ka fol një herë me mu, që dil e shaj filanin, o zot, unë nesër s'vi me Aleks Vishën, Që se ju më gjoni mu nesër duke thënë se më futi Aleks Visha, ju jeni ropqima po se më bot copa copa mu. Që se ju më gjoni mu. Ika se po shajmë, po ika, ika se po shajmë. Jo, jo, prit pak, një sekond. Po. Edhe një gjatë, bo, edhe një gjatë funit. I ka Bifajrit pas ka çu videon ku të pas ka thonë ty që ja Klajti po të çan nga fëmijët. Kam shajë neve fëmijën ty? Jo. Po, mati fjalët të them, kur të sot fare atje cilësoja, Klajti më ka ngacmu mu dhe më ka ra n'qafë mu, po jo familjes time. Kurrë s'e kam prek familjen. Kur thet ta ka çu videon, është tu fol për videon që e ka çu që të kanë rraf. Jo, jo, ai thot aty, thot, po. të kam çu videon, se ne më të unë të gju. Le të vjen, le të vjen që tu, le të vjen që tu fajri, le të thot që më pas ka çu mu video kur ti m'i ke shajt fëmin. Po ti ke thënë po, se më është video ti, a gjë që po thot. Ata thot ta kam çu video kur Klajti po të çan fëmijët 12 vjeçe. Unë i kom Kush shan një herë unë fëmijët? Unë i kom thonë fiks me anda me andal bisedën, a kupton? Po le të vjen çtu. Jo, po i ke thënë kot po, jo ti kishe thënë gjë gjë pra. Do të kishe thënë Klajti sha, po nuk sha me të vdekun po, po, edhe me po, fëmijë. Klajt, mos mos më bë me nerva dhe ti. Qyre, dëgjo atëherë rriurt. Deri sa të, sa të ndëgjosh çka i kom thonë. Po mos ja ah. çinonën edhe ti. Dëgjo këtu pak. Vish rriur ti sekond. Po. Jo, jo. O vesh, o vesh, unë e kum fut, unë e kum fut Klajtin edhe në privat i kum thonë që mos më shaj me robe me njerëz. Me robe me njerëz. O, ajo ka nxjerr, ajo ka nxjerr, ajo ka nxjerr në faqe private me stina dhe A kupton, unë i kum thonë, e kum fut edhe në privat edhe i kum thonë mos shaj me robe me njerëz. Okej, po shoh thjesht dëgjova dëgjova videon që tha Fajri Që të ka shu, të kam shu vite që të ka shajt fëmijët, për këto më zita. Le çka thet kjo, valla, kjo është një rrugë që rrugave që rren rrugëve, po ishme tina. Okej, unë s'ta kam prek fëmijët, s'kam shajt njëherë me fëmijë. O, Klajt, me pa prek me fëmijë, të kisha ardhë, të kisha ardhë midis Londre, une. Jo me të thonë del, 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 po unë të kisha ardhë midis Londre. Jo ty, pa si shqiptar nuk kam prek me fëmijë une. Jam budalla, kam hallet e mia, me fëmijë s'prek as si shqiptar une. Këtë has, kush janë kundërshtarët e mi, ju shaj gratë, motra që i kanë të rritme. Nër 18 vjeç, nuk e pus ka nuk kom thonë te live jem as gra edhe as i mos shaj. Nëse ki diçka me personin, fol me atë personin, shaj atë personin, po jo familjen, se familja tina s'kan kurrgjë faj. Nëse është njoni bëllshqir, drogerash e alkoolxhi, mos ja shaj familjen se s'kan faj familja. Okej. Kalo mirë. Net. E mur vesh se s'ka lidhje Alex Visha, mos thoni ma Alex Visha, Alex Visha, Alex Visha dhe Alex Visha. Dakord se kam ardhë dhe Alexi, kam asëru dhe këtë ma bëtë dhe me Alexin une, kam ju bo dhe be Alexi, edhe do t'ju fshi motrat, jo po se veç do t'ju shaj. Ju me spata mas avlije, unë me sharje mas balkonit. Ja, kështu kam menu. Unë me spat, ju me spata mas avlije, të mrujt, unë mas balkonit të ju shajt. Ja, ja, keni me pa. Do ta shihni. Do që me fut që qa Alex Vishën ju, pidh motra, që fela më ka fut Alex Visha. Po ku ka pidh motër, mu s'më kanë bërë do të ushtarë në burg, 17 vjeç, do më bëjnë mu ushtarë në TikTok. Unë pa bëj një gjë be vetë, që ku ka patrocina dalja ngacmoj njerëz me video, siç kam dalja kam ngacmuar El Parupin. Unë thash, jam të pranu vetë, unë kam dalja kam ngacmu, unë atë kohë kisha fotot e Semit, para shaja Semin, Po të ma e myll. Me këtë fus me këtë rast, po e lidhin ngjarjen me Klajt Kurt, me Klajt Kurti, po pse budalla ishe që e futa trendin live, unë s'dija me lujt pa mor vesh Kurt, se e dija që do fliste El Parupi. Kaq. Ju rroftë qima, merrni lekët e maroni punën e spata më na rruni karin shumë. T'qisha grun El Parupi edhe një herë ti do mbetesh grusqim. Për tan jetën ti m'vrafsh 50 veta, m'vrafsh 20 veta, m'vrafsh mu. Para për para El Parupi do shkosh të vrasish një herë Paulin Stekën, Art Stekën, ja si të ka qi grun. Do shkosh të vrasish banditin si të ka shajt grun. Do shkosh të vrasish profesorin si të ka qi grun, të ka shajt grun, se të ka qi grun. Se. Do shkosh të vrasish Albano Danin që të ka qi grun. Do shkosh të vrasish Lesjanet që të kanë qi grun. Do shkosh të vrasësh uh, Që ka i tjetë, atë leqenin me vetull preme që vinë Dubai si të ka shajt grun. Do shkësh të vrasish uh, ekran mujën si të ka shajt grun. Do shkësh të vrasish Mahmut si e ka i muja, si e ka i ai tjetri, Shanin pidhrofsh merr ta merri. Do shkësh të vrasish atë merrin, që e ka Shanin të merrin. Do vrasish Mojsin një herë si të ka shi motrën, edhe je fut në probleme me gjithë dunjan, ke hup burrin tate, je fut probleme me gjithë dunjan, veç me, me përdor famën e Mojsis. Kur drem dje e pshurre e dhjeve, fela more hakun e grus, edhe degjenerove vetën tate. Kush është tjetër? Ke shumë ti. Kush janë tjetër? Kush është tjetër? Kush janë tjetër o qula? Me ka za tjetër kjo për TikTok. Aronin, Aroni ti kera tim qap. Ti je duke hangër buk me një tavolinë, me një person, edhe ti do të bësh, do kujt i bish ti ti bish Klajt Kurti, ta shohim atë vrasësh Alex Vishën ti, atë vrasësh Dor Vishën ti. Ja, tu do ta shohim burrin ti, se mund të mbish, ere. Unë, ah, unë tani ma jep trunin me shku këtë qani, a kupton? Shkoj këtë qani unë, me marrë çokollata, e më kap ti mu, a kupton? Me pas mundësi hap çokollata në dorë aty në ropqimave tu, që vinë për lekët tua. Mos me pas mundësi, ha dajak. Dakor? Po jo mërë ti sa të mram qaf mu jo shok, a të mram qafin për obrashë që thot, ja Alex Visha, jo ki, jo ai, a të përmen emra tani për me mbyll situatën e vet ai. Po, mundohet për më në fut mu në gras, kjo shoku, si ka ra tjetit qafi ka shet familjen dy vëllezër më shok. Ko, do më fut mu në tani, a kupton, me Aleksin. Kjo, që do të fut mu në me Aleksin. Kjo situata. I ka tani s'u lodha unë çuna pa e mbyll live se s'kam nerva. Dakor? Thirë për shafë. Ndarë ke morin birra të se këtë ma bëjnë birra. Dakor? Të erdhi mesazhi, thot. Ku ka mesazhin? Jo mesazh vetëm si po më çoj El Parupi, që po kërcënon El Parupi. ki motrën fare se. A ka internet me përqja, shqipa mos i telefoni. Ku është ti kësha njerit? A me gëja? Kësha me gëja këtë një? Ku je ti o me gëja? Se pas ka adresën me gëja, që atë shkrujti. Jo e Eli, pas e shkrujt kësha njerit, futën pak, për ti. S'po e gjej ku është. Futë, po s'po e gjej mër ti cila adresa. S'po e gjej ku është ti. Ku don të të fusin lojë sonde? Ha ha, hika çuna, ciao. Ika që me ba, bështë, s'kam nerva.